po kalon drejt një konflikti civil me pasoja për vendin dhe besoj dhe shpresoj që data 30 qershor do të shtyhet. Nëse nuk do të shtyhet, do të ketë pasoja deri edhe në viktima, që unë jam kundra këtyre ngjarjeve, por pasoja do të ngelet mbi këtë politikë të agravuar të shqiptarëve. Unë duke qenë drejtues policie në disa rrethe të Shqipërisë, nuk mund të menaxhon situata të tilla. Pasi me kod zgjedhor në çdo qendër votimi ke një policë, të gjithë policierët shpërndarë nëpër qendra votimi dhe çdo qytet apo kryeqyteti ka në disa grupe të gatshme. Unë jam për një marrëveshje, jam për ndryrjen e presidentit të Republikës me të gjitha mundësitë dhe kompetencat që ka për t'i ulur palët në tavolinë, po kështu jam edhe për ndryrjen e ndërkombëtarëve në mënyrë që kjo protestë mos të perceptojë. Jam i bindur që të shtunën e ardhshme do të jetë edhe më me pasoja edhe më të mëdha.